Live from Tirana. Live from Tirana. Intervista. Kur shikon ëndra, ti çdo gjë normal që shikon ëndra, ja kërkon shpjegimin për shembull në internet, në Google, gjyshes. Ndonjëherë po. Pse? Pse mendon se njerëzit shtyhen? Sepse zakonisht më ndodh që kur shoh një ëndër, ato gjëra më dalin. Më shumë mendon që edhe nga vetja, prirë njerëzit të shikojnë dhe të kërkojnë për ëndra pozitive apo negative. Më shumë për negative. Për negative. Kam shumë frikë. Po dhe pozitive, se thonë shama po na ndodh. Nga frika ruam. Nga frika ruam. Faleminderit. E kërkon. Pse mendon se e kërkon? Po bën me ditë për çfarë arsye? Me për çfarë arsye të kanë dot këndër? Të del ndonjëherë vërtet? Dalin. Të dalin. Është shumë i thënë njerëzve këtë po thon, po mos mendon që është një lloj iluzioni, domethënë që njerëzit kanë një lloj pritshmërie dhe shojnë në ëndër? Aja. Mendje se majnë mendimin e tjetër dalin. Kërkon shpjegimin e ëndrave? Jo. Jo? Asnjëherë? Asnjëherë. Pse? Po pse mendon se njerëzit i kërkojnë shpjegimin e ëndrave? Vajza si kaluat, a mund t'i bëj një pyetje? Po. Kur shikoni ëndra, a ju a kërkoni shpjegimin në internet për shembull ose mamit ose familjes? Po. Po? Pse? Apo kemi dëshirë për shembull ne që kuriozitet. A të ka dalë ndonjëherë në një gjë që ke parë dhe ke lexuar? Po. Të ka dalë domethënë. Po. Ju beson? Nuk beson. Faleminderit si kalove. Përshëndetje. Si. Do të bëj një pyetje patjetër. Shikon ëndra si çdo njeri? Si njeri. E ke tendencën, si që kanë shumica njerëzve, që të kërkojnë shpjegim ëndrash në internet, në libra, të gjyshet? Sigurisht që kurioziteti ndikon, atë që do të dishe për çfarë flet. Por që ti më shumë interesuar që të lidhëm shumë pas ëndrave? Jo dhe aq. Pse? Ndoshan... Nuk i beson, do më thënë. Jo se nuk i beson, për më thënë që ti është kalimtare. Edhe nuk do të kryosh ato iluzione që... Po, që do është diçka e vërtet. Po, shumë. Faleminderit, lutem. Live from Tirana.